Ajo zonë u shëndrua në një zonë të, si them, të kontaminuar kriminale. Ata kanë menduar që do thotë nuk i ka vëzhguar policia e Kosovës nga radhët e terroristëve ka dhe më shumë të vramë. Ju shkonin bandit në shtëpi. Faktori ndërkombëtar lejoj duke përgdhel Vučićin në qasin e ti, lejoj të derë dhe të gjak. Ajo zonë u shëndrua në një zonë të, si them, të kontaminuar kriminale. Edhe problematike për vet banorët atje që janë sërb të Kosovës shumica, sepse ju e dini se çka ndodhi në vazhdimsi, të gjitha ata qytetarë që donin të integrohenin, të merrnin tabela, ju digjnin makinat, ju shkonin bandit në shtëpi, i kërcnonin me vrasje të gjitha dhe u bëni terror i papar mbi popullsinë sërbe në atë pjesë. Nga kjo strukturë që po del që ishte motivuar dhe organizuar dhe vet nga lista sërbska, kjo strukturë që po del që ishte motivuar dhe organizuar dhe vet nga lista sërbska, dhe e sponsorizuar e financuar nga presidenti Serbisë Vučić për mes shërbimit ti sekret. Ata kanë menduar që dhe thotë nuk i ka vëzhguar policia e Kosovës se kujën fut dhe çka, dhe kanë menduar që mund të edhe të inskenojnë operacione tjera në rast se do të sulmojnë policia, manastirin dhe të krijojnë edhe vrasje edhe civilve, por profesionalizmi që ka treguar policia Kosovës, si të themi, ka zënë në befasi edhe këta terrorist, po edhe vetë Serbin, nga radhët e terroristëve ka dhe më shumë të vramë, po këto që i ka raportu policia Kosovës janë vetëm ato të cilat trupat i ka marrë dhe i ka gjetë policia Kosovës, dhe ka indikacione që dhe trupat të cilat vetë terroristët kanë arritë i tërhekin. Faktori ndërkombëtar lejoj duke përgdhel Vučićin në qasin e ti, lejoj të derë dhe të gjak, dhe më thonë të vritën policët e Kosovës për ta kuptu të vërtetën. Ndonë se kjo e vërtet ishte, sepse shërbimet inteligente, video të gjitha këto kanë qenë evidente se grupet e armatosura futën nga Serbia në Kosovë, si që ndodhe dhe, si të them, rëmbimi i policëve më herët,